Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valpuna. Sot për ju do të përgatis një ëmbëlsirë tradicionale dhe shumë e shije, zupa. Për përgatitjen e kësaj recete na nevojiten 1 litër qumsht, 3 kokra vezë, 5 lugë sheqer, 1 lugë miell, 1 lugë nisështe, 50 gram çokollatë që është apostafat, çokollatë e zezë që është për ëmbëlsira, 1 lugë kakao që do ta bashkojmë bashkë me çokoladën dhe vanilje sipas dëshirës. Kurse reçelin dhe arrat do t'i bëjmë sipas dëshirës pra. Vazhdojmë nga përgatitja e recetës. Në fillim vendosim sasinë e qumshtit, ta ngrohim pra në një temperaturë jo shumë të lartë, në mënyrë që vetëm të ngrohet dhe mos të valojë pra, sepse nuk duhet t'i val sepse na prish masën. Vazhdojmë nga puna. Në fillim syjmë vezat. Do ta përdorim 2 vezë të plota dhe të kuqt e një veze. Hedhim edhe 5 lugë sheqer, 5 lugë gjelle. Jo shumë të mbusha, ju mund ta bëni sipas dëshirës, mund ta bëni edhe me 4, nuk prish punë. Por unë kam zgjedhur 5 lugë sepse e dum pak të ëmbël. Në qoftë se nuk e doni kaq të ëmbël, mund ta përdorni edhe më pak. E përzim masën deri në momentin që shkryhet sheqeri. Në këtë moment ne e dallojmë, duke të razuar e dallojmë që masa është lidhur, pra perfekt veza me sheqerin. Bëjmë hidhje në nisështes, pra 1 lugë nisështe dhe 1 lugë gjelle miell. Dhe vazhdojmë të razojmë. Njëkohësisht në këtë moment bëjmë edhe hidhjen e vaniljes. Mund ta hedhim edhe më vonë, s'prish punë, por edhe tani nuk është gabim, sepse është një recetë që bëhet shumë shpejt. Dhe është një recetë që mund ta përgatitim me biskutat çfarë do lloj, me reçel çfarë do lloj, në vend të arrave mund të përgatisim me rrushtë të thatë, domethënë mund të përdorin shumë variante. Hedhim edhe vanilje, e trazojmë mirë, dhe njëkohësisht shikojmë qumshtin sa e kemi të ngrohtë. Në këtë moment bëjmë do ta vendosim çokoladën, ta shkrijmë në mikrovalë, sepse është mënyra më e thjeshtë. Mund ta bëjmë edhe në tigan, por ne po e shkrijmë në mikrovalë për arsye që ta kemi të gatshme tek tasi që e kemi ne. E coptojmë pak dhe për 20 deri në 30 sekonda e lëmë në mikrovalë. E hedhim tek tasi që ne kemi bërë gati. Tani do ta vendosim tek mikrovala, do ta përdorim edhe mbulesën për 30 sekonda. Pra e shikojmë çokoladën, çokolata nuk është shkrirë plotësisht krejt, por do ta bëjmë edhe pak me lugë dhe jo së gjë, nëse nuk ju shkrihet, do ta përsëritni 2 herë nga 30 sekonda. Se mbahet edhe tek mikrovala dhe tek energjia. E shtypim pak me lugë. Shumë mirë është shkrirë, shumë mirë. Qumshti është nxehtë, tani vazhdojmë e hedhim masën avash dhe duke përzirë në mënyrë që ta bëjmë masën sa më të mirë dhe mos të prishet veza, pra mos na bëhet vezë e zirë. Do të kemi kujdes te ky proces. Dhe tani pa ja ndarë durën fare, e trazojmë derisa të bëhet masa e kremit siç e dëshirojmë. Pra të dashur miq, ja si të shikoni dhe kremi është duke bërë për mrekulli pra. Trashtin e kremit do ta lëm sipas dëshirës, pra se gjatë përgatitjes trashet edhe pak kur ftohet. Prandaj
Dhe ta shikojmë deri në masën që duam ta trashim dhe do ta heqim nga zjarri. Pra zupa, kremin që kemi do ta ndajmë në dy pjesë. Një pjesë do ta bëjmë të zezë me çokoladë dhe me kakao, dhe një pjesë do ta lëmë të bardhë. Se kjo është karakteristike e zupës. Tani për më lehtë, ne njërin me masë, pra masën e zezë, do ta përgatisim te ky tazi dhe masën e bardhë do ta lëmë tek tenxheria. Dhe do ta kthejmë, pra se kemi edhe të shkallëzuar. Dhe kemi më të lehtë. Pra, masën e kemi ndarë në mënyrë të barabartë për të gjitha mbrisat se nuk kanë gatuar ndonjëherë këtë ëmbëlsirë. Kurse për sa të tjera, mund ta bëjmë edhe me sy, sepse nuk është masë fikse që mund ta hedhim sa të bardhë sa të zezë, nuk do me thënë asgjë. Mund të hedhim më shumë të bardhë dhe më pak të zezë, por ne kemi ndarë me këtë mënyrë. Dhe këtë mënyrë ja sugjerojmë edhe ju. Shumë pak fare qumësht, do ta bëjmë shkrirjen e çokoladës. Është e shkrirë, po do ta artëllojmë më shumë, me pak qumësht, siç më pat më, pra jo ta më një lugë gjelle dhe kakao, pra dhe një lugë gjelle kakao. Dhe do të trazojmë deri në momentin që të bëhen një. Dhe mos të kenë asnjë dramc, të jenë e bërë një. Pra në këtë moment që çokolata me kakao dhe me pak qumësht si ja hedhëm ne, janë bërë një dhe nuk I ka ngel asnjë dramc më, por në shkrirë dhe bërë një masë e mirë siç na ka bërë ne, në këtë moment do ta hedhim tek kremi që kemi bërë gati. Do ta trazojmë. Tani do të vazhdojmë nga servirja nëpër gota që ne I kemi zgjidhur, që janë apostafat në familjen tonë për ëmbëlsira. Dhe kemi biskotën savoiard. Jo me kote kemi zgjidhur këtë biskot, por është një biskot që I shkon shumë sa receta. Pra do ta hedhim sasinë e kremit në fund, që të zbutim biskotën savoiard, sepse nuk do të hedhim as liker, as shorop. Do ta thërmoj dhe do ta përdorim edhe reçelin që kemi zgjidhur, reçel kumbulle, pra të bërë vet, sepse është pak I lëngshëm, pra sasia e biskotave është sipas qefit. Tani bëjmë rrjedhjen e reçelit. Unë kam zgjedhur reçel kumbulle sepse I kam bërë vet, edhe është pak si hull dhe është fiks për biskutat që edhe ti njomin pak. Pra se nuk do të njomim as me liker, as me shorop. Pra nga një lugë gjille, jo shumë të madhe. Tani vazhdojmë e hedhim masën e kremit. Tani bëjmë edhe hedhjen e kremit të zi, pra. Tani bëjmë zbukurimin me arra. Pra I kemi thyrë dhe I kemi shtypur. Thash edhe në fillim, sasia e arrave është sipas dëshirës. Pra sa ndonjë që ti hedhësh. Pra ja dhe zupa është bërë gati, si që shikoni, biskota është njumur, me kremin që kemi hedhur poshtë, me reçelin edhe me kremin e bardhë, pra nuk duken fare. Do t'ju them se kjo recetë shijohet kur është e ftohtë. Prandaj ju sugjeroj ta futni në frigorifer dhe ta konsumoni të freskët. Duke ju falendruar shumë për ndjekjen që më bëni, mos harroni të bëni subscribe të kanalin. Shihemi së shpejti në video radhës.
Miru pafshim!